Faleminderit shumë që keni gjetë kohë nga koha juaj e çmuar për me ardhur sot këtu në kinemar ABC në tubimin e radhës për lëvizjen e vendosjes edhe për Shpend Ahmetin. Faleminderit shumë. Kur më kanë marrë në telefon para disa ditë dhe më tregu për këtë tubim, më thanë dush me fol për rinin. Edhe nisa me mendu se qysh mendojnë mendësia e vjetër politike për tritë. Thash vetë me vete, ekziston vesh një fjallë me cilën ata ju përshkruajnë juve. Thonë, kemi rinit të degeneruar. Edhe nisa pak me bugur në mtime në internet dhe pash një thonë një shumë interesante. Ju quajnë të degeneruar ata që janë të korruptuar. Se ndodhë kjo? Po e zbërthejmë pak efektin flutur apo si rjedh shkaku pasoja, shkaku pasoja. Pra, të korruptuar janë ata që nuk kujdesen që ju të keni aktivitete kulturore. Të korruptuar nuk kujdesen për aktivitete rinore. Të korruptuar nuk kujdesen që ju të keni edhe sport, edhe aktivitetet tjera intelektuale. Por mbi gjitha, nuk keni arsim cilësor. Për pasoj, çka ndodhë kjo? Sigurisht që ekziston një arsye pse mungojnë këto aktivitete për rinj. Është një arsye e thjeshtë, sepse po të kishit aktivitete ku mund të zbulonin talentin tuaj, po të kishit arsim cilësor, po të kishit ku të zbërthenin aktivitetin tuaj në sporte, në kulturë, në artë, ju do të fuqizoheshit. E çka ndodh kur fuqizohet rinia që është në potencial i jashtëzakonshëm? Ndodh ajo që të korruptuarit nuk e duan. Ju bëheni rreziku më i madh për ata që keq përdorin pozitën. Pra shumë e thjesht. Në momentin që juve ju lihet të zbuloni talentet tuaja, të zhvilloheni, të arsyetoni rolin tuaj në shoqëri, ju fuqizoheni aqë shumë sa që kërkoni edhe llogari, dhe ata nuk e duan këtë. Mendojeni shumë thjesht, pse ekziston një Rita Ora ose një Adnan Junuzaj diku në Evropë? Edhe ata kanë lindë në Kosovë, si ku se jo. Ndoshta jo të gjithë prej tyre, por shumisa prej tyre kanë po të njëjtë gjeni, po të njëjtën priorde, si ku se jo. Mirë po, është fati i tyre i mirë që ata jetojnë në një shtet ku ka barazi, ku jepet e drejta për të fuqizuar si individ, si sportist, si aktor, si këngëtar, apo me talentet të tjera. Për pasoj, unë e di që kjo nuk ndodhë në Kosovë, edhe pse e di që në mesin tuaj ka shumë yje. Unë e di, e njo një kushtrim atje, e njo një besart, e njo në shtalë një leart, e njo dhe një yllëc, edhe një zonë, cilë gjithë kanë talent, po për fatë të keqë, nuk lejo të fuqizohen këtë qëqëri. Edhe në rastin më të mirë, e di qëfar do të ndodhë me juve. Ju do të kërkoni ikje nga këj vend. Do të kërkoni ikje, sepse mundësit e barabarta nuk ekzistojnë këto. Dhe në rastin më të mirë, unë e di që ju do të bëheni yje. Po për fatin ton të keq, do të bëheni yje të Belgjikës, të Zvicrës, apo të Anglisë. Unë kam vetëm një kërkes për juve sot. Mos u dorëzoni, edhe mos u largoni. Ndryshimi po vjen, mirë po ndryshimi pa juve nuk është asi plot dhe asi mundur. Kështu që me 3 nëntor e kërkoj edhe mbështetjen tuaj për Shpend Ahmetin. Do të thëj para juve, Klau, ka një mësën kolegën tim. Të dashur të rinje të reja që jenë të praneshëm në këtë tupim televizijës dhe vendosje, popullësia vizotruse e kryeqytetit tonë, po jo vetëm e kryeqytetit tonë, është e re. Mjafton të shëtetësh në për rrugët e Prishtinës,
dhe që të bjerë në sy me njëherë, është numri pa fund i të rinjëve. Këtë gjëma dje thonë edhe të huaj që vinë të reponë Kosovë. Ata i potencojnë vetëm dy gjëra, kur të vinë të reponë Kosovë. Thonë shumë rini dhe mikëpritje e ngratë. Por ndonë se është pjesa dërmuse e popullsisë, rinia jonë, a janë njëtën ko mbetet edhe shtresa në e anashkaluar dhe e përbuzur nga ona e pushtetit. Një shembull shumë i thjeshtë. Nëse papunësia në nivel të Kosovës është 45-50%, po të shkoni dhe të analizoni papunësin në mesin e rinis, a janë gjithet diku prej 70-80%. Dhe kjo është fakti më i qartë se si e ka trajtuar pushteti aktual në doqit qendror, në doqit komunal, rinin tonë. Ne kemi nevoj për një Prishtin të re. Këtë Prishtin të re, unë do të quaja Prishtina e rinis. Pushteti aktual i Prishtinës dhe rinia nuk kanë shkuar bashkë. Pushteti i LDK-s në kryeqytet nuk është përkujdesur për rinin, sepse ai është pushtet i vjetruar. Rinia, si që dini, është vitale për nga natyra dhe për nga karakteri, kurse pushteti i LDK-s në Prishtinë është stërkequr që 13 vite. Rinia është dinamike në thelbin e saj, kurse pushtetin e Isa Mustafës e ka shquar pasivitetin. Rinia lëviz, gjithnjë është në lëvizje dhe prandaj gjithnjë më shumë po bashkohet në lëvizjen tonë, kurse pushteti komunal i Prishtinës po rinë në vend, duar kryq dhe po bënë se hirë. Pushtetit aktual komunal të Prishtinës i konvenon status quo-ja dhe konservimi i gjendjes aktuale, kurse rinis i nevojitet ndryshimi, i nevojitet ecja përpara. Ligji themelor universal edhe i natyrës, edhe historis, është një fakt mëse i qartë të cilin e dim të gjithë. E ky ligj është se e vjetra i lëshon rrugë të rejs. E vjetra nuk mund të rezistoj të rejs, sepse e reja e ka aftësin që nga e vjetra ta merë atë që është e vlefshme, ta hedhë prapa atë që është e panevojshme, dhe kështu ta sill gjendjen në një zhvillim të ri, të cilin me shumë gullë e kërkon koha. Shkuarja e të vjetrës bëhet e pashmangshme, sepse e vjetra nuk mund të gjej potencialin nga vetvetja që të ndryshoj vetvetën. Unë mendoj që Prishtina e ka një shans të ri për ndryshim. Prishtina e ka njeriu në ri që do të sjellë këtë ndryshim, sepse Prishtina e ka shpenda hamit. Për Isa Mustafën, rinia ashtu kështu është një fazë largët e jetës të cilin ai edhe e ka harru tashmë. Por duhet kemi shumë kujdes sepse vjetërsia nuk qëndron te mosha, përsa kohë që kemi pleq shumë përparimtar dhe aty këtu ndë një tri edhe të prafambetur, por vjetërsia qëndron te mendësia. Kryekomunari Prishtinës u dhiqet nga një mentalitet shumë i vjetër politik, të cilin sot nuk mund të gjeni në asnjë vend
të zhvilluar e demokratik. Ai është i përqendruar te liderizmi dhe te aureola mistike e pushtetarit që nuk merr pjesë në për debate. I pari i kryeqytetit ka disa vite që është mbyllur në atë kullën e tij të fildisht të pushtetit të vetëmjaftueshëm komunal. Të tjerët ai i konsideron të vegjël dhe të padinj, sepse i shikon nga lartësia olimpike e vetë konceptit madhështor. I pari i Prishtinës kështu ishe edhe qytetarët në përgjithësi. Kjo është mendje madhësi dhe arrogancë. Shpend Ahmeti është një njeri modest. Shpendi nuk priret nga liderizmi si obsesion, por nga puna ekipore. Ai nuk mendon se Prishtina ka nevoj për një figur të vetë ma gjepsur, por për një grup efektiv dhe profesional të qeverisjes së kryeqytetit. Në ardhin e Shpend Ahmetit në kryet Prishtines, do t'i ndryshoj karakteri pushtetit lokal. Me pushtetin aktual, si që dinit, qeverisja komunale ka qenë një farë privilegji dhe përfitim personal. Në Shpend Ahmetin, qeverisja lokale do të bëtë shërbim profesional për kujdesje dhe zhvillim për të gjë padallim. Prandaj, unë po e përfundoj duke thënë që me pushtetin aktual të Prishtinës, rinia kur nuk ka qenë ma shumë se sa një fjallë goje. Kurse me Shpend Ahmetin, rinia do tjetë koka e udhëheqjes dhe qeverisja e vërtet e Prishtinës. Ta shërftoj Fysnik Ismailin që ta merë fjallë. Dini se sa malet e kisha pas më shkruj që tash një status për 50.000 njerëz, se më përbohë me juve që sepse ju nuk keni të vendishëm se qëfar fuqie keni. Na vjen të një në nivel që ka përqindjen më të madhe të rinis në Evropë. Që kjo rini i ka bo që ato lëvizet matë maja në historinë në Kosovës. Në vitet e 60-ta, trit, të dheshën prej studentave, e ka njësë kërë ngritjen, e cila, si rezultat, e ka ndru kushtetutën 74-tën, edhe në e ka ndresh njeve kushtet me të në Kosovë. Të fenishën prap, o quri nija, jenë që studentat, edhe ka njësë ndryshimin rrënësor, që ka prusët Kosovën në një shtetë pavarën, edhe në një në shtetë sovran që ishtë ashtë me qenë, po që nuk është. Në meta, ishën studentat në atë kohë edhe Albini si udhëheqësi tyne, cilët e nisën atë rrymën e cila e nisi luftën e cila na pruni pasion. Sot, po kemi momente, edhe ju vetë dini, që shpesh ndodhë mini njës të thonë, valla, e gjithë dite ma shpesh pinin të thonë, valla, ma mirë përjetojmë, ma mirë kemi jetu para luftës se që përjetojmë qëtash. Atëherë, pse kena luftu na? Pse e mbra gjitha ta njëzë, nëse sëtë nuk jetojmë ma mirë se që kemi jetu atëherë? Pse? E tash ju turni me di, edhe me pa, se koha ka orë për ndryshim. E kjo ndryshim ndodhë vetëm me juve, se ju e një qare fuqia që mundi me ndru Prishtinën, mundi me ndru krejtë Kosovën. Unë e pojuftaj. Nuk është shumë rëndësi si ju, si shumicë që jeni këtu në Kosovë, e që shpesh, po sa që shkja qeveria aktuale, mundohet juve me ju izolue, me ju mashtruve, me ju kalzu që ju cenit rëndësishëm për të shëshni, në mënyrë që ju mësë me dalë me votu.
unë e kujë them edhe kujë kujtoj. Na jemë vendi me përqindjen më të madhe e trinisë në Evropë. Ju jeni qaj ndryshimi. Ju duni me dalë me votu më prematur. Nuk ora me rëndësi për kënë keni me votu, me rëndësi është me dalë me votu. Se qaj numër nuk ka me leju vjedhin e votës, qaj numër ka me pru ndryshimi. Prandaj, mërë një fjetush të dalë, e cila thëtë, një me tëtë ndryshon vërtet. Mërë një tëtë veta me prematur, a jënë miq, a jënë kolegë punës, a jënë shokë ju studenta, a kujshi, a familje, dilni me tre nëntorë, votoni. Mose bëni këto si një rutinë, bëni një si një farë qefi, ku po dilni me tëtë veta tjerë, pëpini ka një kafe, për votoni ndryshimin, edhe bëni një farë si një ditë pak më arktu se rezultati në fund ka më qenë ai maj mire, rezultati ka më qenë. Shpenda Hmeti, si në të pasimi edhe të të një të të rrëtash. Falenderit Fis, Fisi nuk oj qashiri sa do këtë kështë që e që harë. Edhe tha nuk o me rëndësi për kënë këni me vëtru shumë, është me rëndësi për kënë këni me vëtru. Po ja fillojmë pak me gjeneratës Fisit. Në kohën e lashtë, kur Fisi... Para 14 vite... Por prap, ta kthejmë pak ma serios, sepse Fisi ta ka një gjeneratë e cilë... Unë e kam pasë edhe vlahën e gjeneratë ti. E cilën shumë shpesh e qujmë gjenerata e humbun. Po ju them e humbun jo për shkak se nuk e kishte potencialin, sepse i shojmë një pjesë të madhe të kësaj gjenerate e cila sot ka pas sukses, por po e quaj të humbun sepse në moshën kur këta ishin 18 vjeqarë, në moshën kur duhej të vazhdonin studimet, të vazhdonin shkollimet, shumica e tyne atëherë filluan luftrat në Kroaci dhe Bosne, dhe shumica e tyne uftuan që të merrin pjesë për për ushtrinë e Jugoslavisë në atë kohë, dhe një pjesë e madhe e tyne u detyruan që ta lëshojnë vendin, sikur se dhe Fisi që të shkojnë në Gjermani, në Angli, në Londër, pak janë ata cilët si Fisi janë këthyër, ose i kanë këthy, me zorë ose janë këthy që të kontribuin më vonë, por i quaj gjeneratë umërë sepse nuk e patën mundësin që ta shvillojnë potencialin e vetë aty këtu me kontribut shumë të madhe individuale arritën që ta bëjnë. Pastaj vjen edhe gjenerata ime që në prap ishim me shkolla në përshpia, prap një potencial, kisha me thënë, i humbur me aty këtu individ të cilët patën fatin që të largohen, që të gjenë studimet e tërkon, që të gjenë potencialin dhe të kthejmë prap këtu. Edhe që është ma e keqja, po vinë të një gjenerat sot e cila është në mosh të rinisë, 18 vjeqare, 20 vjeqare, 22 vjeqare, që e keqja e kësaj është që në vitin 2013 potencialisht të flasim prapë për një gjenerat të humbur. Pra, si mund të ndohë që 14 vite pas luftës të flasim për një rini e cila nuk ka vendet punës, me thonë se këtë, në fund të fundit, këtë për mundohëm që ta shpikojmë, një rini e cila ndoshta nuk mund të gjej arsimin cilësor në Kosovë, njeri një e cila shpëtimin po e kërkan për mes liberalizimit të vizave, gjoja se shpresa nga qenka që ne të ikim për këtuvit, e jo të zhvillojmë vendin tonë. Pra, kur po flasim na për një populatë e cila është 50% nër 25 jetë, nuk po flasim vetëm për fuqi votuese, nuk po flasim për konceptin që rinia e ka në dorë të ndrojmë, por po flasim për një pjesë të madhe të populatës e të pejtësirës nesër pritët që të ndryshojnë vendin tonë. Edhe po e humbëm këtë rast, po e humbëm edhe këtë gjeneratë, atër gjasat janë te për matë vogla që
ne sërë të përmirësojmë edhe ma shumë si dotë. Andaj, kur ne flasim për i nin, juftojmë juve që me ndoni jo vetëm për këto vite që i keni tash, por dhe të me ndoni për tarmen, për kontributin që të tajepni për shoqërinë tonë, sepse ju jeni pjesa ma e madhe e popullatës. Duhet të shlirohemi nga e kaluara. Kur them duhet të shlirohemi nga e kaluara, jo të shlirohemi nga jo që ka ndodhë në të kaluara, por të shlirohemi, si që tha Glauku, nga mendësia e së kaluarës, cila rinin e sheh si potencial vetëm kur afrohet fushata zgjedhore, cila rinin e sheh vetëm si një votë më shumë, e jo rinin të sheh si potencial të zhvillimit rinin e cila nesër do ta ndryshoj vendin tonë. Ku do që shkoj? Edhe këtë kam thonë që do të bim, dhe kjo është tepër e saktë për rinin. 100 km në se cilin drejtim, prej Prishtinës, shkuat 80 km në lindje, po shkuat në Shkup, ju do të asheni një qytetat në qytet më të zhvilluar, do asheni një buxhet të Shkupit i cili është 5 herë më i madh se buxheti i Prishtinës, do asheni një shtet më të zhvilluar 4 herë më shumë se Kosova. Po shkuam në jug, prap e kemi Shqipërinë, Tiranën shumë më të zhvilluar edhe ekonomikisht, por edhe potencialisht si mundësi për rinin. Po shkuam në Malzi me 700.000 banorë, me territor gjysmë më të vogël se të Kosovës, 6 herë ekonominë më të fuqishme. E mos të flasim edhe për Serbinë, Bosnën, Kroacinë. Pra asë mos të krahasohëm me Evropën. Mos të krahasohëm me Evropën. Gjermania me një bruto produkt 30.000 euro për banor, na këto dikon 20 herë matë varfë. Ta shtrohet pytja, a është shoqënia jonë ma e pameqme, a dim ma pak, a jemi matë këqise si njerës, apo qka është puna që ne ta meritojmë një gjendje të tilë ku ekonomia jonë është minimum 4 herë më e vogël se se cili shtet që është në afërsi prej 100 km. Thash nuk po krahasohem me Amerikë, po krahasohem me shtetet cilat mund të shkojmë për 2 orë në se cilin prej tyre. Pse ne të jemi një ishull? Pse ne të jemi të vetmit ata që duhet të jetojmë në kushtet të tila ku nuk i kemi asë shërbimet ma bazike që ne të zhvillohemi? Dhe për t'ju dëshmuar që nuk është këtu, Puhia i përmeni Adnan Januzën dhe rritën si raste më të njoftëna. Por, ku do që shkojmë ne, vitin e kalumë në Gjermani, për shembo me Albinin, në çdo qytet që shkojmë, në çdo qytet, ku ka universitet? Ne kemi takuar nga një grupë që janë 10-20 student shqiptarë të Kosovës, përveç atyre të Shqipërisë. Student cilë ishin ndër më të mirët në ato universitetë. Ndër më të mire, kjo e njëta në ndodhe në shtetet e bashkuarat Amerikës. Ku dhe që shkojmë, ndash flasim për Georgetown, ndash për Columbia, edhe në Harvard, edhe në Yale, ka shqiptarë të cilët studiojnë atje dhe janë krah për krah me të gjitha kombet e tjera, me të gjitha nacionalitetet e tjera. Kjo dëshmon që na nuk jemi asë ma të pameqë, asë ma të padishëm, asë me ma pak potencial, por thjesht të regonë se neve nga ka mungu organizimi, neve nga ka mungu ajo që thojmë të bëhemi bashkë dhe të bëjmë ndryshimin. Ato që e tha Glauku dua ta potencoj, shumë më shumë. Nuk ka një njeri që do t'na i zgjidhë problemet neve. Në që fse presim një zgjidhje prej nëj pejgamberi që vjen me nazgjidh jetën të na, atëherë kemi shumë gabim. Nuk ka zgjidhje të tilla. Zgjidhje ka kur kemi njerëz në pushtet të cilët të rijun, të dishmin, të përgatiturin, nuk e shohin si konkurrencë. Nuk e shohin si një njeri që po do me mazon venin, e unë e venin të mëse shaj. Por e shohin të diturin, të përgatiturin si potencial që do të më ndihmoj mua, që do të më ndihmoj të gjithëve që ta bëjmë ekipin sa më të mirë. Nuk jemi të interesuar me i thonë Nolit për shembull, ti arkitekt i ri, zdin kur gjo, ti skiven këtu i komune ata ujqet e vjetër. Noli ka ide të mira, ka një ekip të urbanistave, cilë kanë ardhë me mastera prej Evropës, me mastera këtu, cilë i kanë përgatit disa koncepte cilat nuk i kemi pa ma herët Prishtinë. Me pak investime që ta përmirësoj njëtën. Po ne do t'ja hapim derën njërës dhe si nuk.
ne do t'ja hapim njëre njerëzve si bardha. E kemi prap në ekip një person me shumë entuziazëm, për shembull, që punon ditë e natë në fushën e saj të kulturës dhe artit. Tash punon edhe në IPCO në aspektin multimedial. I ka që tha, është gjyna që këta njerëz mos t'i vim në funksion të përmirësimit të shoqërisë tonë. Une, kur po vjen puna tash në debate, cilat nuk po del, po s'ka lidhje më mirë s'po del, e kam potencu shumë herë që tash fillojnë me të sulmu në gjana të ndryshme, dhe me thonë. Jënë mësu me thonë, e qyshe avon e këto po morën me, ekipin tonë nuk po kanë ku mu kanë. Nuk po kanë. Sepse shumë shpesh më ka ndodhë me këta tjerë që më thëshin së herë vikje puna dhe që po po ti një dhe krejt po, e ku je konë ti 99-te? Ka qenë kjoj koncepti gjithmonë që ku je konë? I pa ta thonë që jëmë konë të u shkollu se e konë di që kini me pru punën që shto që do të me bërë. Kësaj rrallë në vëjtët që mos ta kemi atë kompleksin se ku keni qenë, që a keni bo. Kompleksin që duhet të kemi është ku do t'jemi dhe si do t'a shfrytëzojmë dhe si do t'shkollohemi që nesër ne t'a ofrojmë këtë potencial. Une këtë e dua prej programit tonë, këtë e kemi vendosë në programin tonë, këtë e kemi si prioritet. Prioritet e kemi që ne t'ja japim mundësin rinis që të shkollohet, por edhe më shumë t'ja japim rinis potencialit që ata të kontribuojnë për shoqërinë. Kjo është e domosdoshme. Pikrisht pse thash, sepse 50% janë më të rrisë në 25 vjetë, 70% janë më të rrisë në 35 vjetë në këtë Kosovë. Nuk ka popull më të rri në Evropë se sa që jemi ne. E kemi fuqin dhe potencialin që këtë fuqi punëtore të cilën e kemi, ta shfrytëzojmë në të mirë të zhvillimit tonë. Por kjo fuqi në qofse nuk kthehet në potencial, atër mbetet vetë se parë. Sepse kur i ki 50% rini, po 50% papunësim, atëherë kjo rini të bëhet veç barë cilën nuk din qa me bo, e kur nuk din qa me bo, qelë universitetet në përgjithë qytetë. Sepse zjerit janë të leta, në mes të faktit që me qujt të papun, ose me qujt student, këta po e zjerin student. Por vetëm emri po qëndrën student, sepse po e shirëni në qëfar nivelli e kam pru universitetet. Neve në nevojitët një lidhje në mes të edukimit dhe tregut të punës. Neve në nevojitët që ta kemi shkollat profesionale në mënyrë që nesër t'i gjenë vendet punës. Pa i lidhë këto dyja, barabar, duke i zhvillu, ne nuk të ta kemi potencialin e zhvillimit. Nuk është e kuptim që të flasim për termocentrale të reja, anë fakultetin e elektroteknik të kemi aq pak studentë. A në fakti kemi bi 10.000 studentat të ekonomisë. Unë e vetë jam ekonomist, por duhet të mendojmë se si do të zhvillojmë tregun e punës në mënyrë që t'i punësojmë 10.000 ekonomist, apo 9.000 jurist. Pra duhet që të shofim sa më shumë që t'a zhvillojmë potencialin dhe këtë e bëjmë kur shteti e ka strategjinë, si që kemi pasë, si që kemi në alternativën qëndërore të devizës vetë vendosje, që të mendojmë për krijimin e vendeve të punës, cilat janë ato sektor ku do të kemi, dhe pastaj si do t'i trajnojmë dhe edukojmë ta njerëz që të arrijnë potencialin e vetë. Kjo është mënyra vetëm se si ne mund të përparojmë. Dhe kur flasim për Prishtinën, pikrisht kur i shoh rinin e Prishtinës, e shoh, kisha me thënë, një diskrepans në mes të asaj se sa dijen dhe sa përcjellin që ka ndodhë në përbot dhe gjendjen aktuale në Prishtinë. Për shembull, përderisa qytetet që i kemi në region mburen me evenimente kulturore të cilat janë të nivellit që mund të shtyhen me çdo qytet evropian, ne jemi kufizuar që kanë thënë në koncertet të pavarësisë. Ato koncertet të pavarësisë, deni se na i kena edhe pavarësinë e Kosovës, edhe pavarësinë e Amerikës, edhe 28 nëntorin, cilat shfrytëzohen, festohen me të njëjtat koncerte. Ne kur e shohim jetën kulturore të cilën në mënyrë alternative zhvillohet nga rinia, e dim se ky qytet meriton më shumë. Por jo vetëm në kulturë, në arsim, në sport, në të gjitha aktivitetet. Prandaj, unë e kam një për veti një vizion tjetër që e shoh Prishtinën pak më ndryshe. Kam qef me ëndru
por nuk është kjo ëndër sa me thonë që po iki pe realitetit edhe po mshelë në dhomën të me po këshyri qysh muj me u dokë që s'po jetojnë këtë farë Prishtinë. Në fakt, unë ju thras juve që ta ndronë. Ju thras juve që ta shenjë një Prishtinë ndryshe. Sepse pa e paramendu atë Prishtinë ndryshe, na nuk mund të punojmë që ta rinë të kajo Prishtinë ndryshe. Sepse duhet ta paramendojmë një Prishtinë me 24 orë uj në mënyrë që të punojmë për Prishtinë në 24 orë uj. Sepse kur flasim na tash për 24 orë uj, shumica njerëzve ma bojnë s'munët kjo se unë s'po thom uj, ka 8 orë, ti pon 8 për uj, unë 10 mun al uj. Pra, na kanë ngushtu mënyrën e imaginimit të gjanave të mira që mund të ndodhin, e unë po thom që ta ndrojmë një Prishtinë me 24 orë uj, ta ndrojmë një Prishtinë me evenimente kulturore, ta ndrojmë një Prishtinë që duket si qytetet e tjera e besa dhe ma mirë, ta ndrojmë Prishtinën të aman të të ardhmës, ta ndrojmë Prishtinën ku ne të gjithë kemi jetë dhe potencial të ku ne dëshirojmë të jetojmë e jo vizë dëshirojmë të ikë. Na e dojmë Prishtinën ashtu kështu. Ata që jetojmë, na e dojmë, unë e kom jetu në qytetet tjera, po kur visha në Prishtinë me gjithë këtë kaos, me këtë pamjen e betonit, e pa ujë, me prapetu Prishtinën. Nuk mundën këta me mështi mu mi amari në atë Prishtinës. Sa ma shumë e prishin këta veshë mështi mu ma shumë e dasht e ma shumë e punu për me regullu. Pra ndaj mos na akuzojnë që na veshë poshojmë, fakt na po e bëjmë këtë prej dëshirës me po Prishtinën a mirë. Për fund po e them edhe një gjopë. Fisi e tha, mbledhni 8 veta, 12 veta, 15 veta, ndryshimi edhe në Amerikë ka ndodhë, edhe në Shqipëni ka ndodhë, vetëm kur janë organizu të gjithë që në ditën e zgjedhjeve të dalin dhe të votojnë. Sa ma shumë dalim, ma mirë i kemë punë, për arsye se këta e dinë që ata që s'kan dalë herën e fundit, ata kanë qenë të shgënyrë, që se që ata dalin në zgjedhje, ata kanë me votu për ndryshime. Pra ndaj është tepër me rëndësi, sepse mos me thirë ju një shok t'juin apo shoqin, e flenë, dhe le për një kafe, në që se ka kafe, natyrisht. Dhe le për një kafe, dikon, e lenë, pekshyre dhe që t'loj sportit, se e dile, përbëj edhe këto, dhe me metë një vot, mangu, për shkak të faktit që nuk i kemi thirë në telefon, do t'na bëjë ndryshimin matë vështirë. Jo të pa që nuk ndodhë, po do t'na bëjë matë vështirë. Dhe me thonë, e pakta që ju mundi me po, është që ti mbledh një shosnin e ju edhe me thonë, hajde po shkojna bashkë me votë. Por unë e po ndryshoj për fisit. Nuk po thëmë së me rëndësi për kam. Oshtë me rëndësi për kam me votu. Oshtë me rëndësi me votu për ndryshimin. Munëm janë gjitë emnin qysh dojna, për neve ndryshimi është numri 61. Oshtë Lëvizja dhe vendosi. Punit i konvenon edhe Isa Mustafës. Sepse edhe 3 vjetë, a 2 vjetë, Isa i ka me dalë pension, e na e kena programin matë mirë për pension. Atëherë, veç juftoj edhe një herë, kanë betë edhe pak ditë edhe 9 ditë deri në fund të fushatës me 3 nëntor dini sa më shumë se bashkë të ndryshojmë që të edhe.